170 vende të lira pune në Vlorë, për cilat tashmë mund të aplikohet mes portalit puna.gov.al. Për Blu Televizion, drejtoresha e zyrës së punës në Vlorë, Sanila Xheferi, ka konfirmuar se pjesa më e madhe është kryesisht në sektorin e turizmit, në hoteleri apo dhe restorante, ndërsa një pjesë tjetër lidhet me profesionet e larta, teksa referuar interesimit prej këtij viti, tashmë ka dhe një risi që lidhet me portalin puna.gov.al. Aktualisht flasim duke llogaritur muajin janar dhe shkurt, edhe pse kemi hyrë në muajin mars, numërojmë 170 vende të lira pune, të cilat janë aktive në portalin puna.gov.al. Pjesën më të madhe e fusha e turizmit janë aktualisht 80 vende të lira, të cilat lidhen me profesione që operojnë kryesisht në fushën e turizmit, qoftë për hotelerinë apo edhe restorantet. Kemi një kategori tjetër vendesh të lira, të cilat janë, le të themi, ose klasifikohen si profesione të larta, rreth 38 aktualisht, dhe profesione të tjera elementare, rreth 35. Për sa i përket interesit që shfaqin punkërkuesit, unë dua të ndaj me ju një risi, le të themi, që prej këtij viti ka filluar aksesimi i portalit puna.gov.al në një mënyrë më masive, ku secili punkërkues mundet që të aplikojë direkt në portal, edhe nëse ai nuk është pjesë e databazës tonë. Pra do të themi që ne sot mundemi dhe kemi më shumë arrim tek më shumë qytetarë, ndërkohë kjo na jep mundësinë tjetër që një i ri apo edhe një person tjetër që është në kërkim të punës mundet ta kërkojë punën në kushte komode, mjafton nga smartphone-i vet, pa u paraqitur në zyrën e punës. Xhaferi është ndalur njëkohësisht edhe tek panajiri i punës që do të zhvillohet në fund të muajit mars, si mundësi kjo për të bërë bashkë punëdhënësit dhe punëkërkuesit, por edhe për të njohur me çdo mundësi punësimi në sektor të veçantë. Një panajir që edhe këtë vit nuk do të mungojë në qytetin e Vlorës. Tradicionalisht në panajiret e punës i kemi zhvilluar si një mundësi për të bërë bashkë të gjithë aktorët, ofruesit dhe punëkërkuesit, që punëdhënësit edhe punëmarrësit. Edhe këtë vit është parashikuar në fund të marsit, në 28 mars, në Pallatin e Sportit. Ne do të kemi gjithashtu një njoftim në rrjetet tona zyrtare për panajirin, dhe për të tretin vit radhës, gjithashtu panajiri do të jetë edhe në qytetin e Sarandës, ku shumë kush ka mundësinë të njihet me ofertat dhe mundësitë që ofrohen nga zyra e punës. Aktualisht sektori i turizmit mbetet më shumë i kërkuar dhe i preferuar, ndërsa në Vlorë janë tashmë rreth 170 vende të lira pune, një mundësi kjo për të gjithë punëkërkuesit.